Katër fishohet të i qepës, cilat e në shkajqet. Qepa është rinduar këtë vit dhe të nuk është rritur thjesht sepse është fund vit. Tha sira dhe fara, pa cilësi, fajsohen nga fermerët në mjëze qe për të e lartë të qepës, e cila shkon deri në 120 lek për kilogram. Vjetë e hodhëm në përkanale. Këtë vit nga dëmtoj farshitja e keqe dhe tha sira. është mbjellë shumë pak, shprehen fer Në tregun e Lushnjës, ku përfundon produkti i fermerve, tregtarët thonë se ka munges të qepës dhe janë të detyruar tamarin nga jashtë. I kontaktuar në telefon dritori dritori së bujësis në Lushnjë dhe i mitraj që qori, shprehet se këto të shmime nuk kanë të bëjnë me festat e fund vitit, po kanë ardhur nga kërkes oferta që ka përqepun nga pikat e eksportit. E njita situatë, si pas ti, pëndodhë po dhe me preshin dhe lakrën.